Mjaftua vetëm disa orë reshje të dendura shiu dhe mbi 20 shtëpi në rrugën Shaban Bardhoshi në zonën e kombinatit në kryeqytet të mbulohen nga uji. Banorët e pashpresë ndaj fenomenit natyror gjetën ngushëllim duke u ngjitur në katet e sipërme të banesave. Niveli i ujit në obore dhe brenda banesave kaloi mbi 50 cm. Banorët thonë se janë përmbytur edhe më parë nga reshjet, po kjo e herës së fundit ishte më serioze janë në 20 vite. Rreth orës 12 është e dyta herë që po përmbytemi. I natë në orën 12 natës, ku ngrim nga gjumi, shkel direkt në ujë, dal jashtë e shof venin përmbyt. Marim policin, vjen policia e shef, marim tokë, këmshit kishim marrë dhe 24, vetëm ato erdhën e pan, nuk kemi qatë i bajmë e para. E dyta sot ja, i kemi marrë gjithë prapë në telefon, nuk kemi qatë i bajmë, thonë. I themi hapni i kanal kaloj fushës paktën, mos përmbytimi, po rinuit një gjysë metrë, mbi gjysë metrë. Deri në orën një të shti, ka 2 orë me fjalë që jemi në nuk. Edhe s'kemi në kuta qojmë edhe ujtin. Kanalizim nuk kemi mba tanë, fare kanalizim nuk kemi. Edhe ato kanalet që janë bo ke asfalti, janë të blokuara krejt ujrave të bardha, edhe nuk të reqin fare. Forca zjarfikse, si dhe administratorët bashkiak të kësaj zone, shkuan me njerë në vendngjarje duke menaxhuar ujrat. Me gjitha të ne po qëndrojmë në gatishmëri, sepse kjo është pika më nevralgjike, bashkë me forcat e policisë edhe me administratorin e zonës. Kemi qitë gjesë që po meremi me këtë punë. Dej tani nuk kemi pasur përveç dëmtimeve në materiale në përshpira, orendive të tyre, pasoja për jetën e njerëzve, nuk kemi pasur, dhe shpresoj që me masat e mara, do t'ja dalim ban, do t'ja kalojmë dhe këtë situatë që për mendimin tim është nga situatat më të vështira që po kalojmë. Të dëmtuar nga përmbytjet mbetën edhe shumë biznese, të cilat nga depërtimi ujit në aktivitet pësuan dëmet të mëdha materiale.